Buongiorno. Sì. Ti rientravo io. Sì? Ovvio, c'è calore. È mio. Mi piacciono. Meri a me. Fai i telefonti, i restanti lesi, i territori recit. Basta Io sbagliare, tu i ora sapete. territori shkollës, tu i me deklaru votën hapur, sa të se më thësë si qënë poshtë për pjesë, tu i nuk janë shumë kanëshme. Deklaru Fresh. votën hapur atje sa i ke për pësën, nërshe ditë në hanë, të regoja se ku kuptit të kuptit të rërë. Rëshate lezaj, Po. qasë unë të shime ta. Të regoj se kuptit të rërën të hanën. Po Deklaroj desi votën arruaj hapur unë atë për votës ti. pësën aty. Se deklaroj Okej. hapur për pësën, Okej, ligjës rri ma, shefi, gjej rri pa vrejme me të rakte. udhët. Rri Rajt, pa me nërë, rakte, nërë. e mbulje unë këtë po.